Kam fjalën për fitoren që ne arritëm në Shkodër, megjithëse ishim në ato kushte që i dim gjithë dhe kur pothuajse jo vetëm këta miqtë tanë më thonë za që vazhdojnë të bëjnë lojën e Ramës, por dhe faktor tjerë na u kundërvun me shpresën se ne do të humbisnim. Fituam dhe ju treguam kujdo demokratëve dhe gjithë shqiptarëve se jemi nisur për një rrugë që e kishim arruar për fatkeq në 8 vite dhe që do na çojmë fitore. Unë kam besimin që ky Këshill Kombëtar do të fitojë dinjitetin që për fatkeq në 8 vite e humbi, do të marrë rolin e tij si organi më i rëndësishëm, siç është shtypuar në statut dhe siç duhet të jetë midis dy kuvendeve, rol që për fat keq thash e kishte humbur në 8 vitet që kaluan, sepse mbas edhe me qëllim u rritën numrat edhe të antarëve të këshillit edhe të kuvendit në një pikë të tillë që e bënte praktikisht edhe të pambledhshëm këshillin e jo më pastaj të merrte dhe vendime që nuk i mori kur. Besoj pra që bashkarisht të gjithë do ta çojmë Partinë Demokratike në atë pik në fitore, sepse këtë presin demokratët nga ne, këtë pret e gjithë Shqipëria nga Partia Demokratike. Pa e zgjatur shumë, do t'ju thoja që ne sot jemi mbledhur për, ka vetëm një pik në rend të ditës, që është zgjedhja e kryesisë së re të Partisë Demokratike, por përpara se të filloj me procedurat, unë do doja një konfirmim nga organizimi për kuorumin. Po, atëre, me qënë së dhe verifikimin kemi filluar të bëjmë digital, më vjen njoftimi që jemi në, po, 200 antarë të Këshillit Kombëtar janë pranishëm, kështu që dhe kuorumi është plotësuar, ju uroj suksese. Tani fjala për kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Sali Berisha.